Kryetaria e Komisionit të Helsinkit për të drejtat e njeriut në Serbi, Sonja Biserko, ka thënë se Serbia po pret rikthimin e Donald Trump në krye të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të rikthyer në tryezë shkëmbimin e territoreve me Kosovën. Ajo ka vlerësuar se kandidati republikan nuk ka vizion të qartë për çështjen e Ballkanit. Shkëmbimin e territoreve e pret apo shpreson Serbia, nuk jemi sigurt se ish presidenti Trump ka një vizion të qartë për Ballkanin. Gjithçka do të varet nga individet e caktuar për të trajnuar Ballkanin ka pohuar ajo. Edhe me një rikthim të Trumpit në pushtet, Biserko nuk pret që ai të merret me punën në Ballkan. Duke pasur parasysh problemet me cilat përballet vetë Amerika, unë presjo nuk do të ketë angazhim të rëndësishëm në Ballkan. Analistë ndryshëm nga ana e tij kanë vizione të ndryshme, për shembull, Grenell beson se Trump do të angazhohet në Ballkan, ka theksuar më tej ajo. Shumë varet gjithashtu edhe nga mënyra se si do të zhvillohet më tej situata ndërkombëtare, dhe mbi të gjitha nga mënyra se si do të pozicionohet BE-ja në raport me administratën e re, dhe nëse do të ruajë fokusin aktual në rajon, ka shtuar Sonja Biserko. Për mundësinë e rikthimit të idesë për shkëmbim territoresh kishte pralajmëruar muaj më parë edhe studiues i lartë dhe koordinatori i projekteve në Institutin Shqiptar për Studime Ndërkombëtare në Tiranë, Ledion Krisafi. Ai kishte kërkuar nga qeveria e Kosovës që të përgatitet për një skenar të tillë në rast se Donald Trump i fiton zgjedhjet në SHPA, pasi ai do të rikthej idenë shkëmbime territoreve mes Kosovës dhe Serbisë. Për të sjellë trupin e djalit të saj në vendlindje, nana e Faton Erizi të martën kreu një analist që i kërkuan autoritetet serbe, avokati Tarjanit Koci. Ky fundi shpreson që pas dërgimit të pështymës kufoma e 39 vjeçarit, do të kthehet në Kosovë. Strisha e gojës e nënës së Faton Erizi të zhdënë, çdo gjë ka shkuar sipas planit tim. Zonja është me mua rrugës për në Skënderaj. Tani më nuk ka asnjë arsye të mos lirohet trupi. Pasi të kryet analiza e strishës, ka deklaruar më tej Koci, mirë po kryetari i Këshillit për Mbrojtjen e Drejtave të Lirive të Njeriut, Bezhet Çala, shpreh skeptik se pas këtij veprimi do të ketë lëvizje në drejtim të kthimit të trupit të Erizit në Kosovë, pasi sipas tij kjo punë është vetëm e qeverisë së Kosovës. Madje Çala thotë se në këtë punë nuk mund të ketë ndikim as avokati Koci as organizata të tjera. Tani disa përpjekje shpërbohen nga avokati Koci, i cili ka dalë publikisht që është i gatshëm vullnetarisht të shkojë në Beograd dhe të marrë kufomën. Madje doli me një deklaratë patriotike që unë nuk kthehem në Kosovë pa trupin e Faton Erizit, përveç që në shoft më arrestojnë edhe mua. Doli që u kthye në Kosovë dhe pa Faton Erizin dhe nuk u arrestua. Ai nuk mund të ketë asnjë ndikim dhe përkundër vullnetit që ai ka pas në kthimin e kufomës së Faton Erizit, për faktin që pikë së pari nuk është antar i odës së avokatëve të Serbisë. Pra Serbia nuk e pranon si avokat. Në anën tjetër, ndikimi i tij ose ndikimi ynë në këshill, ose ndikimi ynë si këshill ose një ndër organizatë tjetër, më tepër është një ndikim moral dhe spekulativ se sa mund të prodhojë një rezultat efektiv i cili do të ndihmonte familjes, ka thënë Çala. Trupi i Faton Erizit, i cili thuhet se u vran nga policia serbe në Serbi, ende nuk është kthyer në Kosovë. Ish koloneli Afrim Veseli ka kritikuar qeverinë e Kosovës se nuk po bën asgjë për rikthimin e trupit të tij në Kosovë. Faton Erizi duhet i ketë 2 metra katror të tokës së tij në Kosovë për të varrosur. Tre ministrit të qeverisë nuk duhet të hakmerren për së vdekurin e Fatonit, që trupi i tij të prehet në Kosovë. Është aq jo humane dhe e ligë ndaj familjes Erizi që shteti nuk kryen detyrën e tij për të sjellë trupin e vdekur të një qytetari të saj. Respekt për Erizin si avokat. Mos u hakmerrin ndaj një të vdekurit dhe familjes së tij. Është obligim shtetëror kujdesi ndaj secilit qytetar, pra dhe të vdekur. Avokati Arber Jashari ka thënë se sa më shumë që vonohet trupi i Faton Erizit, a ishme shumë të të ngritë ndyshimin për këtë rast, sa më shumë që Serbia të vënë me procedurat të ketë mirgullira. Ne nuk kemi besim në institucionet e Serbisë për këtë, dhe komunikimi jot nuk është i shëndosh. Komplikohen gjërat e kjo jep më shumë të ndikim në familjen e Faton Erizit. Nuk janë seruar gjërat, Serbia me gjasa ka ndërmë të vënoj dhe disa ditë këthimin e kofomës, ka deklaruar Jashari. Jashari ka thënë se trupi Erizit duhet të kthehet tek familjarët. Kryeministri i vendit Albin Kurti vë në pas e para 10 vjetësh Ministria e Mbrojtjes së Serbisë shpalli sekret shtetëror dokumentet mbi veprimtarinë e Kosovës të Brigadës së Motorizuar të 37 të Ushtrisë Jugosllave dhe se ky vendim i marrë me 31 korrik 2014 pengon zbardhjen e së vërtetës së dhimbshme lidhur me vrasjet e civilëve shqiptar dhe fshinë e trupëve të tyre në varresa masive në Serbi. Me anë të një postimi në Facebook, Kurti thekson se në bazë të marrëveshjes së arritur në 2 maj të vitit të kaluar në Bruksel, ne përsërisim kërkesën për hapjen e arkivave në Serbi. Tashmë kemi dërguar disa kërkesa lidhur me hapjen e arkivës së Brigadës së 37 të Motorizuar të UJ, përgjegjëse për shumë masakra në rajonin e Drenicës. Vendimi i shtetit serb për të klasifikuar këto dokumente si sekrete për 30 vjet është përpjekje për të fshehur krimet e kryera. Është një tregues i qartë se Serbia, përderisa qëndron mbi varret e civilëve shqiptar të vrarë, nuk ka treguar asnjë shenjë pendese për mizoritë e kryera në Kosovë, shkruan Kurti. Tutje i shpresë se ky akt përbën një shkelje të drejtave të njeriut, të drejtës së familjeve për ta ditur të vërtetën dhe pamundson përpjekjet për të sjellë drejtësi. Po ashtu duke mbajtur të fsheta këto dokumente, Serbia nuk po distancohet nga regjimi Miloševićit dhe krimet e tij gjenocidiale në Kosovë.
Vetëm përmes ndriçimit të së vërtetës në bajtjes përgjegjës së autorëve të krimeve, mund të arrihet drejtësia dhe paqja e qëndrueshme në rajon, thekson më tej kreu i qeverisë në postimin e tij. Avokati Gazmend Halilaj ka reaguar përsëri në rrjetin social Facebook pas deklaratave të ndryshme se Faton Hajrizi është gjallë. Halilaj thosë se nëse Fatoni është gjallë, duhet të përgatitemi për viktima. Sipas tij, Fatoni është kriminal, teksa shton se Kosova është udhëhequr për 20 vite nga njerëz të kalibrit të tij. Nëse Faton Hajrizi është gjallë, duhet të përgatitemi për viktima të reja, sepse ai është përsëri kriminal. Për më tepër, Kosova për 20 vite në shumë pozita është udhëhequr nga njerëz të kalibrit të Faton Hajrizit. Dallimi është që ata udhëheqës nuk kanë vrarë, sepse të tjerë kanë vrarë për të. E arsye pse nuk ka mbajtur burg si Fatoni është sepse ka qenë mbi ligjin. Për ta sjellë trupin e djalit të saj në vendlindje, nëna e Faton Hajrizit të martën kreu një analizë që kërkuan autoritetet serbe, avokatit Arjanit Koçi. Ky i fundit shpreson që pas dërgimit të pështymës, kufoma e 39 vjeçare do të kthehet në Kosovë. Striçoja e gojës së nënës së Faton Hajrizit është dhënë. Çdo gjë ka shkuar sipas planit tim. Zonja është me mua, rrugës për në Skënderaj. Tani më nuk ka asnjë arsye të mos lirohet trupi. Po sa të kryet analiza e strishës, ka deklaruar Koçi. Mirë po kryetari Këshillit për mbrojtjen e të drejtave të lirive të njeriut, Bexhe Sala, shpreh skeptik se pas këtij veprimi do të ketë lëvizje në drejtim të kthimit të trupit të Hajrizit në Kosovë, pasi sipas tij kjo punë është vetëm e qeverisë së Kosovës.